Përshëndetje nxënësit dashur. Sot së bashku në lëndën e matematikës do të realizojmë një sim mësimore, ushtrime, grumbullimi dhe paraqitja e të dhënave me anën e tabelave dhe diagramit. Rezultati i të nxënit kryen grumbullimin dhe paraqitjen e të dhënave me anën e tabelave dhe diagramit. Libri që duhet të keni pranë vetës është Libri Matematikës Fletore Pune, faqe 82 dhe 83. Vazhdojmë me detyrën e parë, e cila thot: Nxënësit e shkollës fillore në një fshat kanë ndihmuar kooperativën bujqësore në mbledhjen e patates. Patatet janë grumbulluar në thas me nga 20 kg. Rezultatet e grumbullimit janë paraqitur në këtë mënyrë. Shohim se si janë paraqitur rezultatet. Do të thotë, kanë qenë klasat e para, klasat e dyta, klasat e treta, klasat e katërta dhe klasat e pesta. Këtu janë paraqitur thasët, sasia thasëve e cila është grumbulluar nga secila klasë dhe secili thasë thamë që ka 20 kg. Shohim me radhë sa kilogram kanë klasat e para. Klasa e parë ka mbledhur 60 kg. Klasat e dyta kanë mbledhur 160 kg. Klasat e treta 180 kg. Klasat e katërta 120. Dhe klasat e pesta kanë mbledhur gjithsej 140 kg. Të dhënat e mësipërme, ku një thes patate ka 20 kg, në tabelën e më poshtme i paraqesim me numra. I kemi klasat, klasat e para, klasat e dyta, klasat e treta, klasat e katërta dhe klasat e pesta. Dërsa poshtë tyre shënojmë sasinë se sa kanë mbledhur, sa kilogram patate kanë mbledhur. Klasat e para nga tabela e mësipërme pamë që kanë mbledhur gjithsej 60 kg. Klasat e dyta 160. Klasat e treta kanë mbledhur gjithsej 180 kg. Klasat e katërta kanë mbledhur gjithsej 120 kg. Klasat e pesta kanë mbledhur gjithsej 140 kg. Do të thotë, poshtë secilës klasë shënohet sasia e grumbulluar e patateve. Atëherë, nxënësit e shkollës kanë mbledhur gjithsej. Nëse i llogaritim të gjitha këto, se sa sasi kanë mbledhur, sa kilogram patate kanë mbledhur të gjithë nxënësit, atëherë rezultati është: nxënësit e shkollës kanë mbledhur gjithsej 660 kg patate. Do të thotë, të gjitha klasat së bashku pas kanë mbledhur gjithsej 660 kg patate. Detyra e dytë, me anën e tabelës janë dhënë orët e mësimit plotësues gjatë një jave të katër nxënësve të klasës së pestë. Nxënësit janë Burimi, Agimi, Luli, Petriti dhe Genci. Poshtë tyre është i shënuar numri orëve që ata kanë mbajtur gjatë javës. Burimi gjatë kësa jave ka mbajtur 18 orë plotësuese. Agimi ka mbajtur 20 orë plotësuese. Luli ka mbajtur 12 orë plotësuese. Petriti ka mbajtur 8 orë plotësuese. Genci ka mbajtur 14 orë plotësuese. Duke ngjyrosur fushat, të dhënat nga tabela i paraqitni me anë të diagramit. Do të thotë, të dhënat e mësipërme që ishin në tabelë, ne i paraqesim me anën e diagramit. Shohim, burimi ka mbajtur 18 orë plotësuese, do të thotë ngjyrosen 18 katror. Agimi ka mbajtur
20 orë plotësuese. Luli thanë që ka mbajtur 12 orë plotësuese. Petriti ka mbajtur 8 orë plotësuese. Dhe Genci ka mbajtur 14 orë plotësuese. Do të thotë, aq orë sa kanë mbajtur, aq katror janë të ngjyrosur. Nga diagrami vërejmë se ka mbajtur më së shumti orë plotësuese. Nga të dhënat e mësipërme, mendojni pak se kush ka mbajtur më së shumti orë plotësuese. Pra, më së shumti orë plotësuese ka mbajtur Agimi. Pas Agimit, ka mbajtur më së shumti orë plotësuese. Kush ka mbajtur pas Agimit më së shumti orë plotësuese? Atëherë, pas Agimit, Burimi ka mbajtur më së shumti orë plotësuese. Dhe kush ka mbajtur më së pak orë plotësuese? Nga të dhënat e mësipërme, ju mund të vëreni se kush ka mbajtur më së shumti orë plotësuese. Më së paku orë plotësuese. Pra, më së paku orë plotësuese ka mbajtur Petriti. Detyra e radhës thotë: numri i turistëve që kanë vizituar Kosovën në periudhën prill-shtator është dhënë me diagramin e mëposhtëm. Duke lexuar diagramin, përcaktoni numrin e vizitorëve për secilin muaj. Kemi të paraqitur diagramin për secilin muaj. Këtu lart e shohim numrin se sa vizitor janë. E kemi muajin prill, maj, qershor, korrik, gusht dhe shtator. Prilli shohim që është ndalur tek numri 3500. Do të thotë, gjatë muajit prill, Kosovën e kanë vizituar 3500 turist. Shohim gjatë muajit maj, se deri kur është e ngjyrosur, deri tek cila vi ndalet. Pra, gjatë muajit maj, Kosovën e kanë vizituar 4100 turist. Vazhdojmë tek muaji qershor. Kosovën e kanë vizituar 3700 turist. Gjatë muajit korrik, shohim që Kosovën e kanë vizituar 7100 turist. Gjatë muajit gusht, Kosovën e kanë vizituar 7700 turist. Dhe gjatë muajit shtator, Kosovën e kanë vizituar 3700 turist. Nga pjesa e mësipërme vërejmë që gjatë majit Kosovën thamë që e kanë vizituar 4100 turist. Gjatë cilit muaj Kosovën e kanë vizituar më pak turist? Nga mësipërm pamë që gjatë muajit prill Kosovën e kanë vizituar më pak turist. Gjatë periudhës prill shtator Kosovën e kanë vizituar sa turist? Nëse llogaritim përbajtjen e të gjithë turistëve që e kanë vizituar Kosovën, atëherë gjatë kësaj periudhe Kosovën e kanë vizituar 29800 turist. Detyrë shtëpie, zgjidh detyrën 4, faqe 83 në fletore pune, detyra të dërgohen në mënyrë elektronike te mësuesja e klasës. Punë të mbarë dhe miropafshim.